Pas një pune të gjatë, nisur që në muajin maj në 15, 16 dhe 17 shtator në skenën e teatrit Migjeni, do të ngjitet komedia Tartufi me regji të Kushtrim Bekteshit. Ajo hap sezonin e ri teatror për këtë trup dhe sjell një tematik të fortë që ka kjo komedi, atë të hipokrizisë e veshur në petkun e besimit. Por zgjedhja regjizoriale është e veçantë sepse shfaqja vjen në ditët e sot me mesazhe aktuale e që synon të prodhojë diskutime tek spektatori. Kjo shfaqje do të vinë ta shohin sepse ende pa u dhënë shfaqja, janë përhap fjalë, dezinformata, kështu me radhë, le të vinë ta shohin shfaqjen. S'po them asgjë, a kanë drejtë, a s'kanë drejtë. Të vinë ta shohin shfaqjen, do bindet se për çfarë flet shfaqja. Shfaqja flet për mashtruesit. Shfaqja flet për mashtruesit që i kemi gjithandej, që i fshehen në petkun e çdo religioni, në petkun e politikës, në petkun e profesorëve universitar, në petkun e mjekëve e kështu me radhë. Do të thonë flet për mashtruesit dhe shfaqja është një atak ndaj mashtruesve, kundrejt tyre. Teksti original i komedisë shkruar nga Molieri në vitin 1664 ka pësuar disa ndryshime dhe se cilit aktor, regjizori Bekteshi është përpjekur t'i vesh kostumin e duhur artistik. Teksti ka pësuar adaptime dhe rishkrime. Shfaqja Tartufi, shfaqja, po them tekstin ndodh sot. Vitin 2017 do të jetë në të premtën ndodh. Pastaj ku t'jepet shtunën ndodh shtunën. Domethënë ndodh kohën e sotshme, edhe fundi është i rishkruar. Dhe më thamë fundi nuk është i autorit, është i rishkruar. Drejtoresha e teatrit Rita Xheka vlerëson angazhimin e të rinjve, por edhe bashkëpunimin me regjizorin Bekteshi, që hap një kapitull të ri për teatrin e Shkodrës. Tartufin mundena me e kriju në sinonim me mashtruesin, me hipokritin. Nga kjo çfaqje jam e bindur që të gjithë ato që ndjehen tartuf, pra hipokrit, mashtrues etj. Se kemi boll, kanë me uni vërtet të fym. Dhe në kjo thonë arri me fy tartufat e qytetit tim dhe më gjërë, do t'isha shumë e lumtur. Në kjo thato fyhen vërtet. Një detaj veçantë në këtë komedi është edhe ndërthurja skenike me pjesët e saj, për të cilën kostumografia është quar nga Plava, Sam Kaferi është kujdesur në detaje. Une e këtu e komedi vetën si t'isha Shkodrane. Qa që mirë më kanë prit edhe së është eksperienca e parë me në këtu pushtet që shke na punu, po jam shumë e knaqun, besoj që ju kom mundësu aktorve me arritate në rol të vetin, ju kom ndihmu me kostum. Publiku Shkodran është i mirë pritur në këtë shfaqje e cila kusht të vetmin ka moshën, ku nuk lejohet hyrja nën 14 vjeç.